Dje i kam përcjell presidentit Macron dhe kancelarit Scholz, që janë dy kumbarët e propozimit franco-gjerman, një draft të asociacionit. Përcjell kam vënë dijeni dhe presidentin e Këshillit Evropian Charles Michel si dhe palën amerikane. Është një draft i punuar nga ekspert të nivelit më të lartë amerikan dhe europian prej kohësh. Gjë që është bërë pikërisht në rast se do të vinte kjo ditë. Kjo ditë kur palët dhe në këtë rast për mua i pakuptueshëm është pozicioni i Kosovës, jo i Serbisë, që përsëris bën atë që ka bërë dhe herë tjera. Palët nuk po merren dot vesh asë se kush duhet a shkruaj këtë tekst. Jo më të merren vesh se qa duhet këtë tekst. Natyrisht që ky është një dokument konfidencial, i cili pa diskutim nuk pretendon të jetë zgjidhja ideale, por ju siguroj që është një dokument i nivelit më të lartë ndërkombëtar që merr në konsiderat të gjitha arsyet për krijimin e asociacionit dhe patjetër merr në konsiderat se asociacioni është pjesë e organizimit të jetës në Republikën e Kosovës, duke adresuar të gjithë rekomandimet apo konkluzionet e gjykatës kushtetuese të Kosovës. Uroj dhe shpresoj që ky material do të vlej për të çuar në një nivel tjetër dialogun dhe për t'i bërë palët që të flasin për gjëra konkrete, gjëra që lidhen me përfundimin e suksesshëm dialogut dhe jo që të flasin me vete dhe për vete. Kjo ishte ajo që unë doja të ndaja edhe publikisht. Natyrisht, arsyeja pse e ndaj publikisht sot është ajo që thash më parë, sepse situata po bëhet alarmante dhe unë nuk mund të qëndroj spektator duke parë Kosovën se si të kurret, e të kurret, e të kurret në sytë e atyre që e krijuan shtetin e Kosovës.